Mes dhimbjes për humbjen e njeriu të dashur, familja e Liridona Ademajt po mendon edhe shpagimin. Mediat në Kosovë citojnë vëllain e saj të pohoi se do ta zhvarrosin trupin e 30 vjeçares, e cila u vendos një ditë më parë të prehej në varrezat e familjes së bashkëshortit Naim Murseli, i cili është ndaluar tashmë nga policia e Kosovës në ndyshimin se pikërisht ai e kishte porositur vrasjen e Liridonës. Nuk ka pasur probleme asnjëherë, motra jon ishte e ndershme. Ne do ta zhvarrosim trupin, duan apo nuk duan ata. Familjes Murseli i kemi dhënë 2 ditë kohë, edhe kaq shumë e kanë, mësohet të ketë thënë vëllai i saj. Në raportin 24 orësh, policia njofton se është gjetur tashmë dhe konfiskuar një pistolet me 19 fishek dhe një automjet i përdorur sipas saj për të kryer krimin. Murseli dyshohet se i ka ofruar Granit Plavës 30.000 euro për të marrë jetën bashkëshortes së tij. Raportohet se 15.000 kishte dhënë përpara krimit të rënd dhe 15.000 të tjerat do t'i merrte pas vrasjes. Zyrtarisht ende nuk është konfirmuar, por shtypi vendas thot se Plava e ka pranuar fajsin për ekzekutimin e 30 vjeçares, duke e drejtuar gishtin nga Murseli si porositësi, e madje thuhet se edhe ky i fundit është rrëfyer përpara hetuesve. Lidhur me vrasjen e Liridonës është arrestuar edhe Kushtrim Kokalla, që raportohet të jetë nip i Naim Murselit. Kokalla është pjesëtar i forcave të sigurisë së Kosovës, e konfirmuar kjo nga Ministria e Mbrojtjes. Liridona u qëllua gjatë asaj që u inskenua si grabitje, teksa ndodhej në makinë së bashku me të shoqin dhe dy fëmijët e saj. Naim Murseli ka qenë këshilltari i Begjet Pacollit, i cili reagoi ndaj ngjarjes së rënd, duke e cilësuar si të pabesueshëm dhe të trisht këtë akt kriminal.